Rrezikun, nëse mund ta quajmë, për shkak se qytetët janë të njohur që nuk njohin rendin kushtetues të Kosovës. Madje njëri ka vepruar në Kosovë edhe në mënyrë të dhënshme, domethënë mënyrë ka cenuar rendin juridik edhe me anë të grupeve të armatosura, por edhe gjurisht ka funksionuar do të thotë duke sfiduar rendin kushtetues vazhdimisht, duke kalu kufit ilegal. Dhe duke bo propagandë, duke bo thirrje për rezistencë. Dhe në këtë rast, kur Radojičić etiketohet si kriminal, edhe nga ambasadori Jeffrey Hovenier, a është ky gjurisht një lloj sateliti cilin presidenti Vučić e dërgon, pra mos, për mos qenë vetë, sa e përket këti koordinimit me, me krye kriminalin. Përmëtarin e Gjurisht e din ma mirë ministri, punët mreshme që ka qenë, të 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 eshte me prejarën nga Kosova edhe shovinist. Edhe prindin e ka pas stil që ka masakru njerëz në Kosovë. Kështu që ne e dim çfarë duhet me arse, i shohim politikat. A u kuptoni, ne duhet të kem hasmeri me popullin serb, se populli serb nuk është nuk mund me qenë fajtor. Profesor, a mund të zot kësi një presion i Vučićit përmes Gjurisht tek Radojičiçi për të ndalur atë që ajo quan si kthem në Kosovë, kemi pa edhe parudha të tilla si presim kthimin e ushtrisë, apo është një efekt i kundërt, pra që ai po e koordinon një sulm tjetër potencial në Kosovë. Por nuk kam shumë një ori, vetëm një intuita mund të më thonë. Unë më merr mend se Kosova nuk guxojnë, ose kanë fuqi, domethënë se ta sulmojnë. Mund të pas si grupe, domethënë të vogla, për ndryshe. Po flas ky grup i famshëm i shtetit. Ka mundësi, domethënë ka mundësi, mas më na lënë nga pa krahat, po sulmojnë gjën këtë drejtim, se kanë me hub vazhdimisht. Vučići gjithmonë është humbës. Se drejta është në anën tonë, edhe mbështetjen e kemi ndërkombëtare. Dhe s'duhet më shqetësu popull, absolutisht në këtë drejtim. Se s'mune Serbia kur, sot të jetë, a jetë nuk mundet me hinë Kosovë. Absolutisht. E tyre i kushtoj me jetë një polici të Republikës po tam, po. Kosovës. Si problemi kësa në tyre mund me nabonë, por problemet në tyreve të trona jo. Dhe si do që tjetë, pati dhe një reagim për e zyrtarve të bashkimit Evropian. Fakt të zëdhënë si unionit kur u pyet Peter Stano lidhje me këtë fotografia, e tha se nuk mund ta komentojnë me që edhe më tuti nuk është se kanë më shumë informacione edhe të duhet që të kenë një plan edhe një mënyrë të reaguarit më ndryshe. Çka do të thotë ky reagim, ky koment në fakt i vetë të zëdhënësit të unionit? Jo, për mua më ka bërë përshtypje pozitive reagimi ambasadorit amerikan, është në nivelin e duhur dhe mendoj që ka bërë një mesazh edhe në politikën e Beogradit, edhe te vet presidenti Vučić, ndoshta sa i përket asaj komentit që ka dhënë zëdhënësi BE-s, ajo është i njohur për kësaj lloj deklaratash, domethënë që kanë përmbajtje. Mendoj që ky akt duhet të dënohet nga e gjithë bashkia ndërkombëtare. Ideja është se Radojičiçi ne quan si njerëz të ndryshëm. Domethënë takime që i zhvillon administrata, njerëz administratës në Serbi me njerëz të ndryshëm. Kur dihet domethënë se kush është Milan Radojičiçi? Unë nuk di çka mendon ai me atë tezë, po Radojičiçi është do të thotë njëri ndër njerëz më të afërt këtyre dy personave që po shohim në foto. Edhe pas aktit terrorist shtatorit vitit kaluar, do të thotë kanë dalë injizime ku Radojičić është në ato lloj manifestimet shumë afër presidentit Vučić. Dhe mendoj që takimi këtyre dy personave është në funksion të zhvillimeve që ata tentojnë të riorganizojnë në pjesën veriore të vendit dhe në përgjithësi me strukturat e tyre paralele në Kosovë. Me gjasë janë në halë të malë, sepse nuk e kanë... Pra ju është një si një tendencë të riorganizimit? Nuk kanë ata kryshime zvete. Vetëmja kaus që ata dy persona i ka lidhë është do të tëtë pjesa veriore e vendit, Kosova. Pa, ka mundësi, në falë, minister, ka mundësi që i përgatitet për zavendës ministrës, se Gjurisht do tjetë kriministri, si pa gjitha të gjithë, ka mundësi me përgatit me qenë nëjë ministri punën...